Sot, me politika që bëri Rama, duke larguar pikërisht pushtetin nga qytetarët, qytetarët nuk kanë asnjë lloj motivi të rinë atje, sepse shërbimin shëndetësor nuk e marrin dot. Shërbimin arsimor, jo. Urbanizimin, jo. Kulturën, jo. Artin, jo. Shkencën, jo. Për çfarë? Për çfarë do mund të rijai, se kërkova shumë me këto të fundit, art, kulturë, shkencë. Po për çfarë duhet të rijai banor atje? Ndërkohë që subvencion në bujqësi nuk ka. Pra, gjithçka e di Rama, u tregon dy rrugë, ose të marrin gomore të ikin në Angli, ose të marrë rrugën e vin Tiranë. A keni menduar si Parti Demokratike faktin që mund mos ndodh ky ndryshim siç e kërkoni ju? Ne do përpiqemi të ndodhi dhe kjo është detyra jonë. Ne bëjmë detyrën tonë kushtetuese dhe detyrën që kemi ndaj elektoratit dhe mbështetësve tan. Tani flas dhe si politikan këtu, njëri angazhuar në politik. Problemi është këtu që edhe në ne do të bëjmë çështë mundura që të nxisim politikat e koezionit social. Politikat e koezionit social, por mbi parimet e tregut. Që do të thotë që qytetarët, të gjithë ata që kanë braktisur zonën me dhimbje në shpirt dhe janë larguar, kanë lënë vendbanimet e tyre, janë larguar prandaj, nëse shikojnë një mundësi ekonomike të zhvillimit, të kenë aksesin që të kthehen. Por që ta kenë këtë akses, ata duhet të kenë dhe qeverisjen atje. Prandaj, kjo është një hapje i rëndësishëm, edhe për këtë arsye që përmendi Landi, duhet miratohet kjo reformë, që të frenojmë në maksimum të paktën mos largojnë ata që kanë ngel. Okay.